Na, to není něco, on don dalem, taky se nám ještě tady, cíli ještě brlo. Šum. Sjecus, a co je se pse šum tisu treja, pas kalt medalitetit, ambjendit si tani, cili është ende investirë, këta pranua, nuk paracizën të mirë. Jo, të në kartë, për nësot kam një ndërë dhe çanë për studio, se pëse në këta aktualitet, dhe një profesor ndërruar, jenë profesor doktor Giuseppe Grimaldi, ginekolog nga një studio e mrekullueshme në Rom, por që 10 ditë në ja në muaj ai ishte në Tiranë. Profesor bon viaggio a studio të mësia. Merdita. Mirëdita, dhe është fjala më e bukur sepse ndan ju italian ne kemi kaluar neve, por ne shqiptar nuk kemi mësuar dhe kemi mësuar gjuhën italiane më të kryer. Noi abbiamo imparato prima di voi la lingua italiana. E noi stiamo imparando tante cose da voi in questo momento, perché questo è un paese in crescita. Camaro in Egitto e Stura sono un antico di Juventus e Cavumbo di Juventus. Edhe ne kemi fituar shumë nga ju, thot, sepse ju jeni një vend në rritje, në Ne zhvillim. kemi zemrën italiane. Kam studio, ishte një aliko, doktoresë ginekologe, mi se me në studio në nërgore profesore. Qështë klinika Genesis që në Tiranë? Atëherë, duke qenë edhe emigrante për vitet që kam emigruar në Itali, është e vërtet më çdo mundësia që të punoj po në zanatin tim, si ginekologe, dhe kam prej vitesh, vitesh që punoj pranë studios së profesor Grimandi, që nga studiet e njohura që okupohet, do më thonë, zgjidh problemet e infertilitetit, të sterilitetit, lindjet, të gjitha problemet ginekologjike. Mora shkak për të ardhur në vendin tim dhe për të hapur një studio që është po e njëjtë, është një deg e studios në Rom. Gati gati e njëta E njëjta aparatur, strukturë, e njëta praktik, e e njëta gjitha. teknologji, e njëta edukat mjekësore. Është nëse vërtet, do më dhe më punojmë me të gjitha kushtet dhe Standardet e standardet dhe protokollet që ekzistojnë sot në botë dhe aq më tepër që janë shumë praktike të zhvilluara në studion tonë në Rom. Dhe kjo është, duhet falenderoj dhe mjekun profesorin dhe të gjithë ekipin që më ka dhënë një mbështetje për të dhënë në vendin tim diçka që është një çik vështirë të zhvillohet edhe të zgjidhi këto probleme që janë shumë aktuale, jo vetëm në botë, po akoma më të shprehura në vendin tonë. Në Shqipëri kemi një problem. Që neve e kemi vështirë të pranojmë. Problemin e fertilitetit, problemin e shtërësive, që janë normale, që janë kudo në botë, ata bëjnë vizita njën 6 muaj për do gjemë, nësa neve kemi vështirë, duham disa vitet në mushet më njërë për të vazhjë të doktorë. Pse do të të doktorë? Kjo është e vërtet. Unë gati 10 vjetë që jam në Shqipëri, që punoj në këtë fushë dhe shikoj këtë vështirësi në kohën e vendosjes që çifti të ketë fëmijë kalon një kohë shumë e gjatë. Kjo mund të jetë për mungesë informacioni, mund të jetë një çik për mentalitetin, mund të jetë, janë disa hipoteza që hiden dhe mund të jetë një çik edhe nga tentativa që meshkujt në përgjithësi e shtyn Maskilitetit. maskilitet, e shtyn në drejtim të femrës me Më ka ndodhur problem. një prezantime që 13 vjetë burri saj Kosovar nuk do të gjithë vinte të e mjeku. Pa. Mas 13 vjetë zvati dhe gjithka shkojnë barë. E kjo të ashtu avash avash po thyë, po pra, egzistojnë akoma, sidomos në rrafinat e vendit tonë. Është e vërtet. Profesor Grimaldi, si shpër ju Tirana dhe klinika Gjensis? Ma, sta chiedendo che cosa è questa clinica in Albania? Questo è un progetto pilota importante per portare tutta la nostra esperienza in questo paese che ha bisogno di andare avanti e ha la possibilità in questo momento di crescere bene per la prevenzione della fertilità e per la cura dell'infertilità. Kjo është një domethënë projekt pilot dhe në vendin tonë ka ardhur me një parashikim për të parandaluar dhe për të zgjidhur në mënyrë sa më të mirë këtë problem, që është problem si shtam në të gjithë botën, Akute dhe domosdoshëm, i domosdoshëm. Oggi i risultati sono diventati straordinari e possiamo applicarli subito. Sono risultati che sono molto migliori. Aqë mbështetëse Sa sot mund të aplikohen shumë mirë edhe në vendin tonë. Si mbas doktor Grimaldi, pse shqiptarët tremen të paracitet dhe mjeku?
ma sta chiedendo come mai che albanesi sono un po' tirati in questo campo. Perché abbiamo bisogno di informazioni. Se non can informazioni. Quando io vengo a Tirana, parlo per la strada con le persone e trovo persone che vogliono parlare e ascoltare. Quindi c'è la possibilità di informare, lo possiamo fare, lo potete fare voi che avete la televisione, lo possiamo fare noi andando a incontrare la gente. Insomma, non si smette un ducardo, un tirano, si coice, e venne per lui, niente che ne vuoi per informazioni, e non con informazioni. E Ma sa, questo. E questo era un sistema, perché tu non ti abbai una forma, non dici, ma dunque più lui c'è una televisione, non ti ha chiamato in niente, non per niente, insomma era un sistema che ho pies. per bene concreto, per ti bene in ciò serale, e sembra che si tu mi apri reclamo, passo di chi sa cosa non c'è, non voglio discutere. Regia Mandino. Ne pam që është një qendër mrekullues në italianë në Tiranë, më pyesin shumë njerëz, profesore. Më thonë që pyetë profesorin italian si të duken mjetet shqiptarë. Stanno chiedendo tanti un'opinione per medici albanesi. Ce l'hai Se un'opinione? c'è Shakhtar Esbërmir, mjekë shqiptare, che altri che gli Perché conoscendo a me ormai c'è I un'opinione. medici albanesi sono preparati. Hanno studiato bene e hanno bisogno di incontrare altri medici e confrontarsi. Noi siamo pronti a confrontarci in Albania o all'estero con gli albanesi, ma è importante, questo è un paese piccolo che può dare grandi risultati. A te, le mie città, le hanno pregato, gli hanno da aft, perché come ne vuoi che ti chiamo contatto, ma mirë, me jashtë, për të arritur dhe për të zhidur probleme sa më shpetë këtu tek ne. Për hirtë së vërtetës, neve këmë besuar shumë njëkve italianë. Dhe nëse marrë një investim italianë, më shumë janë në klinika dhe në mjekësi. E ndjenë këtë profesorë? Sta dicendo che noi abbiamo tanti contatti con medici italiani. Qua in Albania, ma la vede questa? Sì, io vedo questi contatti anche perché se vado in un bar incontro degli italiani e io sono sicuro che in questo momento chi ci sta ascoltando già capisce quello che io dico. Quindi è semplice questo E tipo di shikoj approccio. këto, se pse ku doj që vete, kur vi këtu në për bare, në për lokale, shikoj mjekët italian. Dhe kush më dëgjon e kupton këtë që unë, do më e kap me dorë këtë realitet që Realitet. është, sidomos në mjekësi. Edhe pse këtu kanë vrapuar në këto mjekët, jo mjekët, po ndërmjetësit shqiptarë për spitale greke dhe për spitale italiane, mua, doktor Besimboti, një nga doktor më të mirë të zemrës, më thoshte që 2.000 shqiptarë në vit udhtojnë për të operuar për zemrën në Itali. Pra, që të regon kjo? Atëre, edhe që... Ma, scusa, Ndërmjetësit, ndërmjetësit shqiptarë. Se perché... un medico ha mjekët ma, greke, rada. vieni di là. Anche se ci sono anche medici, ma un amico suo che è un cardiologo dice che ci sono due o tre persone che viaggiano sempre per l'Italia per risolvere i problemi. Non bastano due o tre, possono essere anche di più, no? Siamo... Quindi, che non questo è dritto a punti da me sono, ma Io piace capo mica della l'idea. stanzione, sì, capo sarà pronto. È vicino. Ciao. Mi messo manfor. Si è stato investito in Cipri, tu giusto vicino ai italiani in Cipri. Com'è l'investimento per venire dall'Italia in Albania? No, non è un problema, ci sono molte, è molto più semplice lavorare qui perché c'è meno burocrazia, è più facile ed è più facile soprattutto presentare e trovare interesse in progetti nuovi.
është shumë e lehtë thot, sepse burokracia këtu nuk është si në Itali e në vendet e tjera, dhe këtu ka më shumë mundësi për të filluar dhe të aplikuar projekte të reja. Kjo është e rëndësishme. Ne kemi një pasojë të madhe, se kemi gjithë ata emigrantë në Itali, të cilët e kanë sjellur dhe dhatën të lekë që dërgojnë atë gjë atje. Më bëj një bilanc të klinikës sonë në këto 10 vjet. Cilët janë ata njerëz që kanë tokitur, kanë parë suksesin dhe kanë fituar besimin e profesorit Rimali dhe profesore Isnjali. Kjo është më së vërtet, e një eksperiencë që bën një krahasim me një vend tjetër shumë e rëndësishme. Unë mund të them me plot gojën kur thot populli shqiptar që neve në Shqipëri kemi rezultate shumë të mira dhe se në studio në Itali. Për faktin, sepse dhe kjo është e shpjegueshme, për faktin që tek neve dhe mosha e gruas është shumë e re, që martohen dhe kërkojnë fëmijë, kurse në Itali mosha mesatare e momentit që martohen dhe kërkojnë fëmijë nuk është poshtë 35, është poshtë 37, 38 vjeç. Edhe tek ne ky fenomen ka filluar të influencoj, por akoma jemi në kufirin maksimal të asaj që duhet. Tek ne, këto vitet e fundit, unë shikoj bëj dhe një krasim nga vitet e para deri tashi që jam. Ka filluar rritet mosha duke arritur vajzat kërkojnë mbas moshës 30 vjeç që kërkojnë të kenë fëmijë. Unë mund të jam dhe një këshillë që mirë të ullet qik mosha, sepse shumë e rëndësishme për përqindje në rezultateve. Sa më ere të jetë femra, aqë më rëndësishme dhe përqindja probabilitet e rezultatit. Këtë nuk duhet të evitoj edhe të eliminoj meshkujt, se dhe meshkujt kanë një moshë. Në që ose femra biologikisht fillon nga mosha 35 vjeç, fillon dhe bie hormonalisht, mashkulli e kanë qikë më shumë basë mosës 20-25. Por, duhet pa tjetër të shkurtohet koha kur fillojnë të kërkojnë fëmi. Êshtë një fenomen... Do në presim gjatë, si të fasë, të kërë rastin. Më pyrë dikush, ku e gjëjë, thot, pa marë si se pare klamën, njëzit e duan të shpërgosh adresën e klinikës me objekte afër. Afër, ne jemi shumë afër spitalit Ushtarak, Pra, në Laprak, në Spitalin Ushtarak, dhe unë jam prezent, profesori nuk vjen vazhdimisht, unë jam prezent 10 ditët, 12 ditët e para të shkon vaj. Gata të një idejnë në datën 12, profesore Zhni Aliko është në tek klinikë. Në klinikë. Lepre. Danë, në zdo, nga ora 8 e njërë... Dherin 8 e darkës. 8 e darkës. Pa orarë, pa orarë. Ju e kini vërë dhe një telefon, shqiptarët e 069-31-23-532 dhe një numër italian, do në të themë dhe një rabas, 069-31-23-532, kemi dhe një numër italian, 0089-32-92-77-572. Unë në themë të le shqipuzve që dhe dhe përstërisht prakë për numra për të marrë një letër dhe një lapë që sa shënojmë, sepse ka rëndësia jo, adresën e tha. Më falë, jap të dy numrat, sepse nuk dua të evitoj edhe praninë e shqiptarëve në qendrën tonë në Itali, duke qenë që ka shumë emigrantë. Ka shumë emigrantë. Edhe ndaj dhe numrin italian. Po, qartë, edhe ju e kini dhati. Unë e kam për të adresa shqiptarë ose për të njërë shqiptarë. Ruhet privatësia, dhe gjitha regullat të nështu janë shumë të njërë dhe bashkore. Janë bashkore dhe punohet me të gjitha protokollet si që punohet në Romë. Dan, njerëzit duan më të shkoqur protokollin, kur i thua me protokollin, se protokolli është fjalë mjekësore dhe është një rregull i përgjithshëm. Një rregull i përgjithshëm bëhet konsulta e parë, shikohen bëhen gjitha ekzaminimet që janë të domosdoshme për të arritur për të bërë një diagnostikim sa më i shpejt, për të gjetur shkakun, dihet që shkaqet jo gjithmonë gjenden, ka dhe 10-15% rasteve që është i panjohur shkaku dhe në fund jepet përfundimi x1 diagnoze dhe se si do zgjidhet. Neve fillojnë nga trajtimet më të thjeshta deri në bëjnë analiza, bëjnë të gjitha dhe ekzaminimet. Dhe ekzaminat, pasi janë bërë analizat, është ndjerë shkaku, që një që të mësojnë të gjithë, do në mund të shkojnë pa frikë, të gjitha qështë që kamë shkërësi për të janë për të lindur fëmijë, para qitë nga njëse shqiptarë nuk e duan efektivitet. E kam vështirë të kuptojnë. Kam vështirë. E duan më të shkotur dhe më të sakë. Edhe për të atërguar dhe me adresë dhe me në tarë.
e para don beta e consulta, që ata që vinë duhet jenë shumë të sinqertë. A qëtër, a të qëtër. Është analiza. Do të ndihet shumë mirë, do më dhe në takimi i parë shumë i rëndësishëm. Mos të ndihin vetën se shkojnë një spital, të ndihin vetën se janë në një vënd ku qajnë halet problemet për të zidhur. Kjo impakti i parë shumë i rëndësishëm. Si dhe mos të vinë me... Po një tjesë me kërtesim, profesor Grimati. Si. Si e ka? Come funziona anche a Roma? Perché sto dicendo che noi lavoriamo per non avere idea che vanno in ospedale, ma vanno in un centro che si trovano bene per fare tutti gli accertamenti per risolvere questo problema. Io direi che la cosa principale che posso dire è che chi si avvicina a un centro medico per un problema di fertilità deve sentirsi in casa, come in una famiglia. Uno to già cruesore e të gjithë këtyre që kanë probleme të infertilitetit, të sterilitetit, nuk duhet të amendojnë, për duhet të jenë sikur janë në një familje. Con la possibilità di parlare liberamente, sia per l'uomo, sia per la donna, sia per la donna, sia per l'uomo. Të jepet mundësia që të flasin shumë lirshëm, si gruaja edhe burri. Pra të gjinden në vetë vetën, të gjenë vetë vetën atje ku shkojnë. Mos të kenë një murë që të kenë frikë të të ashtë. Të hezitojnë për të hezitojnë për të vërë. Atë që i mundonë, atë që i shkojnë për të të atyre. Io vedo delle coppie veramente qui che sono già unite e aperte ad affrontare i problemi insieme. Quindi, secondo me, la mentalità albanese... si sta già avviando verso un rapporto di coppia molto più solido per quanto riguarda la nostra assistenza. Atëre, po shikoj thot me kohë që avash avash dhe çiftet shqiptare kanë filluar të hapen. Do me thonë, si më përpara kishin një ngurim, të që avash avash kanë filluar që të ndihen, të hapin të shikojnë problemet e tyre. Normal dhe të bëjnë prezatë të realitetin, të kapin me dorë. Të kapin realitetin. Do të kini fëmijën e parë në mbrjeqë, si në basë asaj, se me të kini... Pa, është e vërtet, është e vërtet, është e vërtet. Kanë filluar këthejnë për erë të dytë. Kanë filluar këthejnë për erë të dytë. Kjo shumë do me thonë se e lëruar profesore, se kjo është besimi juaj. Pra, ti profesore më thua mua që shumë nga klientë tua janë këthejnë për erë të dytë. Pse? Pa, a sta credendo come mai che tanti clienti, pazienti, se non si può dire clienti, stanno tornando per la secondo o terzo figlio. Allora. Perché per fortuna c'è un desiderio, torna il desiderio di una famiglia più numerosa, e poi la famiglia più numerosa sappiamo che è una ricchezza per la società, è una ricchezza per noi. Sepse, ka të drejtë që thotë, kërkoj një familje më të madhe, dhe kanë, sepse po kresh një familje më të madhe, është një pasuri për shoqërinë. Dhe besimi që kanë krijuar. Më thotë dikush, thotë, komplimentoj, thotë, të dy mjekët, se janë fotogenik, por goxha e lëkuen në televizion, sidomos, thotë, profesor Grimati. Ah, ti sta facendo. Grazie. Per forza, perché... un complimento. Më thonë njerëzit, sepse kanë dëshirë. Shkriva, no? Grazie. Më shkruajnë duke e parë direkt... Profesor Grimati? Po. Donë, këtu kemi dhe, haqë kryetje, unë ke mendojnë që do më bërin ka kryetje, do më bërin ka kryetje njëzit, dhe faqë direte, ka që të interesuar, në thonë njëzit që profesore thotë, ne do në kur në merin pyetje, në merin qiftin bashk, apo veqeve, cila është terapia thotë që ka dhe në shumë rezultat, do në këtë më pyet njëri që unë jam vetë thotë dhe unë do të shkoj, se më shumë atërës. Atërë, mund të përgjigje mua, po? Atere, për është shumë e rëndësishme që konsulenca bëhet në grup. Do më thanë, nuk mund të bëhet veç e veç, sepse është një munges respekti për se cilin nga pacientët. Unë dhe profesori preferon, po flasë dhe në emër profesorit, që duhet jenë prezent të dy për të diskutuar lishëm problemin që kanë. Perché stavet sta chiedendo uno che come funziona. Devono venire
come coppia, certo, deve venire. Certo, certo. Il professore ha un cambio di foto, io vedo un gatto che fa le missioni. Ma tu tuo tienze se il professore ci mostruar da jebno da gitno televisione italiana e kërkojnë da jeb gjithmon intervista për infertilitetin. Per infertilitetin. Si si considera meno si per infertilitetin professori. Duhet të gudrojnë të venë në vratë të mjeku, apo duhet që të bëjnë përpjekje individuale në nutrishet, si që do të gjithë. Allora, mi stanno facendo una domanda che come pensi, devono venire direttamente dal medico per questo problema o devono tenere ancora nascosto questo problema? No, devono subito, oggi stesso venire dal medico. Oggi, adesso. Una bella questione, se c'è un pressing, se mi faccio da noi, mi ha vit, ma sviti, flasim me nën, flasim me babam dhe ashtu. Kur ka ndonjë kjo në ato njerëz që pacientët tuaj që keni pas, pa, keni bërë bizhet. Kjo hezitimi është prezent në Shqipëri. Por nuk duhet të bëjmë çik fajtore dhe mentalitetin. Është edhe kjo sorollantja që bëhet. Vetëm unë mund të jap një fshim, sa më shpejt të vim, aq më shpejt do zgjidhet problemi. Për të evituar këtë kohën se koha është flori. Atëre, në qoftë se një vajzë ka një moshë rreth 30 vjeç, dhe mund të presë edhe një vit dhe 2 vjet, por nuk mund të presë 10 vjet. Mund të presë 5 vjet, një që është 20 vjeç. Kurse mbas moshës 35 vjeç është më mundur dhe zgjidhet më shpejt problemi në qoftë pritja do jetë më e shkurtër. Pra, pritja për të vajtur te doktori varet dhe shumë nga mosha e femrës. Sa më shpejt të vinë, aq më shpejt do zgjidhet problemi. Profesore, ju keni një terapi originale, jo me in vitro në gjërat e tjera. Ne kemi të gjitha. E da, aty desha të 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 dalën gjithë më dalës. Në klinikën të ndenis, ti gjithë të gjitha më njërë. Të gjitha më njërë. Metoda që të shpërtoj një qift nga kësiket. Si kini? Atere, jo të gjithë qiftet ka nevoj për të bërë fekondim. Mund të ketë probleme që nga më të thjeshta, që duhet të jetë në vazhdimësi të ndiqet nga një mjekës specialistë që jemi ne, duke filluar që nga ndryshimet hormonale, duke filluar që nga një metodë shumë e thjeshtë që është inseminimi, duke arritur deri më në fundit që është fekondimi artificial. Pra, duhet të bëhen ekzaminime të diagnostikot dhe në bazë të këtyre vendose se si do trajtohet ky çift. Neve jemi të mëruar se gjithë tregun duke sigurisht me një urologjeni. Tani, kemi një specialist italian të më fil, i cili na thot që partinur i lindetime që unë u afroj dhe një metodë dhe një protokoll më bashkore më përndimo. Kemi sukses në këtë? Pa tjetër që kemi sukses. Come sono i successi qua në Albania? Facciamo un confronto con l'Italia. Secondo me si stanno allineando molto a quelli italiani, stanno andando molto, molto sempre meglio e io credo che questa collaborazione porterà gli stessi risultati che abbiamo in Italia in pochissimo tempo. L'importante è incontrarsi subito, informarsi e sapere subito come procedere. È molto rëndësishme che ti takohen, ti flasin dhe ti zgjidhen sa më shpejt problemet. I gjithë sekreti ose çelësi, kur thua është që ndan ti sa më të hapur, sa më të sinqert, sa ose ta tregoj problemin më sa më ordinar si të shqiptare. Kontakti i parë është shumë i rëndësishëm. Kontakti i parë që ti jetë sa më shpejt dhe sa më të zgjidhen mos të sorollaten. Sepse është ajo koha ka filluar të zgjatet shumë. Dhe kjo është shumë e rëndësishme. Ka një shpjegim? Po, shpjegimi, thamë dhe në fillim, janë këto probleme që këtë mentalitetit, janë problemet që nuk kanë informacion, nuk din ku të drejtohen, vinë, Shqipëria është për tete vogël, po ka zona që nuk e njofin fare. Prandaj informacioni duhet bëhet jo vetëm për pacientët, duhet bëhet edhe nëpërmjet mjekëve që kanë kontakt, mjekëve të familjes. Prandaj edhe profesori gjithmonë thotë që projektet që duhet të bëhen në Shqipëri duhet të kenë kontakt me mjekët dhe me pacientët. Domethënë të bëhet dy anësh, edhe për pacientin, por edhe për mjekët që ja u transmetojnë. Profesor Dondriper, çështja. Profesor, të gjithë këta klientës, këta pacientë shqiptarë, e tregojnë të vërtetën ose kanë guximin për të ardhur te ju? Ma dice che hanno ancora coraggio di parlare pazienti che vengono da noi? Sì, io trovo che ci sia un dialogo molto semplice, non ho difficoltà.
E anzi, ho in mente un bellissimo progetto. Io vorrei che questo paese superasse il problema del tutto, totalmente, delle malattie sessualmente trasmesse per garantire la fertilità della prossima generazione. Atëre, nuk e shikoj të vështirë, por kam në mendje për të bërë një projekt shumë e rëndësishme për ndalimin, sidomos si sëmundjeve që transmetohen nëpërmjet kontaktit. Si, sepse, scusa, perché questo è un më fal, se po flas në shqiptar italisht, sepse kjo është shumë e rëndësishme për ndalimin këtyre sëmundjeve, shkakton një përmirësim shumë të madh të infertilitetit. Domethënë, në qovë se parandalohet një sëmundje, nuk arin do të që të ketin kërkili. Unë e zbulojnë një qëka tjetër këtu, se më shkuran dikush, më thotë që unë dëve të prejnë gjithë, dhe që dhe nga qmimet, doktores Rismia, dhe dhe profesor Grimaldi, janë shumë herë më të arsyshëm që sa klinikat e tjera shqiptare. No. Ma e faleminderit, i thuaj pëmbase, falenderojnë nga na jonë, pëmbase edhe... Se për jeshtë të përdojnë, jeshtë vend të kërdojnë, ta më feste më njane, dhe janë më të arsyshëm që të... Sepse ka qenë në qiptarë. Ma se unë jam e afort edhe ndjenë qikë më shumë, sepse... Në të shikojnë shumë si nënë. Si nënë, si... Kjo është e vërtet, kjo është e vërtet. Po mba se dhe kjo arve nga një vënd tjetër, mundohem që të bje një kulturë një si... Ike e një shetuar, mes dy kulturave. Po, se e përdo të marës politesin dhe kodezin italiane, dhe të kesh edhe atë... Kam dhe nostalgjin për vëndin tim, kështu që punoj që... Nuk e vëndishim, dhe të jenë një aset për mua, po jenë një aset për arsysë të që ke prurë edhe një doktor të mrekullusë në Shqipëri. Falem deri. Danë, unë e kisha dhe për doktorin këtë. Danë, ndimoj një shqiptarë për arsysë, sepse edhe lekë nuk kemi shumë, por edhe halëgjinë. Pa, është e vërtetë. Sto che dentro perché albanesi è vero, c'hanno tanti problemi, ma economicamente non è che stanno molto ricchi. Troveremo qualcuno che ci aiuterà. È un paese piccolo e quindi si può fare molto più di altri paesi più grandi. Molto bene, to gjeni që mund të ndihmoj, kështu që l'importante è lavorare insieme. Io vi aspetto tutti. Ce lo sa. Ce lo sa, se ne puna ca di costo, ca di vler, ca di tu. Do të thuash që talenta shqiptare, lindja e fëmijë, është vendi më ndi më i madh familjar. Ne stini me pushë kur lëvin fëmijë. Dhe më sa kam dëgjuar, më ndan për ato sukseset e doktor Grimaldit ka shtetë në pushë. Atër, sta kështë dicendo, per la famiglia albanese è molto importante avere un figlio. Nel passato, ma anche oggi, quando nasce un bimbo, noi facciamo con un fucile, vuol dire una festa grande. Per noi anche, per me è un'emozione ogni volta che nasce un figlio, è un'emozione. Dhe per me è un'emozione matto con l'indë zdofmi. E kemi filluar punën, kemi ecur bërë një farë mase, por kemi edhe shumë për të bërë, për arsye sepse duam ne, edhe kërkesa do të jetë shumë, por edhe kjo mundi është pranë shkencës. Është vërtet, edhe shkenca është gjithmonë përpara, jo të gjitha, sa më shumë kalon koha, zgjidhja e problemeve bëhet më e lehtë, për faktin që edhe shkenca sot ecën me hapa vigande. Kështu që mos të hezitojnë për të ardhur dhe për të zgjidhur këtë problem. Unë kam lexuar Zari Majanin e Trus, këtë filluan të flasin dhe fundi Misterit e Trus, dhe ata dhe mjekun shqiptar në Shkodrë, pra që një njeri me syze dhe. Po të kështë e syze, ishe gjithë një. Doktor Gjimati nuk të syze. Dhe për të syze, edhe i shiko ka drejt për drejt dhe qatë. Ka syze, po vetëm kur lexon nga hapë. Kur lexon nga hapë. Mi se mërë sfa nuk e profesore, non qa lokjali. Ce l'hai solo quando scrive da vicino. Ho avuto la fortuna di fare il laser. È casito il mio laser. Ho avuto la fortuna di fare il laser. Mund kemi marr atë lapsin e letrën në Tiranë gjente Spitalin Shtarak, afër Spitalit Shtarak, Genesis është një klinik shumë e dëgjuar, është për infertilitetin. Numri i telefonit është 069 31 43 532. Dhe në numër italian 0039 329 27 75 72. Kjo mjekë e mrekullueshme, e cila ishte edhe në studion time, dhe më tha gjërat mrekullueshme, dhe kjo mjekë ka shumë fëmijë sa nuk numërohen, por i ka që nga moshë 90 dhe i moshë 0 vit.
Doctores, por también lo de esta entrevista. Jan, Shqiptar, njerës që e duan me tërmën familjen, duan fëmijët dhe duan, sepse ne kemi të lidhur shumë parë, ne kemi bërë nga 10 fëmijë, nga 9 fëmijë, dhe tani ka filluar shtoli pak më vonë. Shqiptarët akoma e kanë ndjenjën e të pasurit një familje me fëmijë. Ka një ndryshim nga koha, do më tonë, edhe imi apo gati njësojemi, që ka filluar të reduktohet që kë numëri fëmijëve. Në më të në qovë se më përpara lindin shumë fëmijët, sot a rjetë 1, 2, 3 maksimale. Dani, unë jam të herë gjysh, kështu që qërë se do t'jemë më shumë. Unë dua edhe dy fjallë nga doktor Grimaldi, edhe për doktore Sysnien, por edhe për ata kolegë shqiptarë që ka takuar i personalisht, se do mos në fushë në gjinekologisë. Ka opinione që e për medici albanesi nel campo di ginecologia? Io ho visitato degli ospedali, ho visto che le cose funzionano. Io credo che, come sempre, noi abbiamo bisogno di confrontarci con i medici albanesi, come i medici albanesi hanno bisogno di confrontarci con noi per lavorare meglio insieme. Siamo talmente vicini, c'è soltanto un po' di mare in mezzo. Ho domandato che c'è un'opinione molto migliore, però ho detto che noi dobbiamo confrontarci con gli altri per lavorare insieme. Sepse jemi dhe shumë afër. Shumë afër një tjetër. E la televizione ci può aiutare per questo confronto. La televizione per questo confronto, ma per questa linea. E ci gustire se ne më shumë bën gjëra politike për diramën e për këtë ashtu dhe përshëndetin kujtojmë në fund. Në fund. Kujtojmë që na vjen belaja në spi. E che è un po' difficile perché ormai siamo un po' dritto della politica. Noi ci ricordiamo per la salute quando abbiamo un problema proprio immediato. Però oggi, per esempio, stiamo facendo un confronto. Non so di cui sotto ben tamami confronti Italia Siberia. Non so di cui neve mieti italiani si come si prendi. Poi mo sta sicuro se alle zipo na sicuro se sta va na zipo. Asta verte. C'è uno che sta chiedendo che noi italiani vediamo come un miti, come una cosa proprio, solo che non vogliamo che medici italiani li vedano pazienti albanesi come gente che hanno proprio inferiorità. Grazie, Calenderi, giusto? Calenderi per questo complimento, ma io penso che ci sia da imparare da ambedue le parti. No. Per quanto mi riguarda, io vedo l'Albania per me, personalmente, come medico italiano, per me è un sogno di progetto per il futuro, per soprattutto, come ho detto prima, per ridurre, togliere, eliminare le malattie sessualmente trasmesse, migliorare la fertilità e quindi io aspetto l'aiuto dei pazienti, clienti, pazienti, per poter parlare e poter migliorare. Personalisht për profesori nuk e shkëshu, dhe më dhenë, unë i shikoj si mjekës, si pacientët i shikoj, shumë të afërt dhe dua me çdo kusht të thot, me çdo kusht, dua në të ardhmen që këto projekte sidomos për të evituar dhe për të ulur fertilitetin, për të filluar nga parandalimi duke filluar që nga smundjet transmisive dhe të zgjidhim sa më shpejt të problem. Pra, e shikoj shumë të afërt personalisht për mua këtë lloj. Nuk po për thella për lap, sepse profesor Grimaldi, unë të falenderoj që të kisha të thënë. Ti ringrazio tantissimo. Faleminderit. Grazie a voi. Grazie. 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 Në nderuar doktoresë, unë të falenderoj që të kisha studiuar dhe sinqerisht jam ndjerë mirë edhe nga interesimi i publikut, por edhe nga ajo që ti sjell, sepse është një risi në realitetin shqiptar. Da, edhe unë ju falenderoj që më dhatë mundësinë. Ishte kënaqësi që të bëja një bisedë me juve. Faleminderit. Të nderuar televizikus, Alla Fesum, isha me doktoresë Hysnia Aliko, falenderoj që të kisha studio përfundimisht dhe sa më afër qiteve shqiptare. U bëshin 49 vjeç ata që ti që nga 19 vjeç ishte 19 vjeç. Po moron të punoj në pafundësi. Po, profesor Giuseppe Grimaldi, grazie. Faleminderit që kisha studio dhe mbarsim punë tuaj. Faleminderit për mëndër e rëshkim të kapësit.